Përshëndetje, u takuam përsëri së bashku në temën e sotme të psikologjisë. Në fakt, ne hymë në linjën e biopsikologjisë, që është linja tjetër në lëndën që zhvillojmë bashkë në psikologji. Do të bëjmë pak biologji dhe psikologji sot. Unë në fakt e kisha pak me merak, po sigurisht që e kam përcaktuar në një kusht kohor më pak të lodhë shumë për ju, sepse jam e sigur që biopsikologjin ju e keni zhvilluar pjesën e biologjisë, në lëndën e biologjisë. Kështu që ne bashkë do të japim lidhjen e ngushtë që ka psikologjia me biologjinë, për kuptuar që edhe në psikologji do të mësoni, dhe për ata që do të vazhdojnë psikologji, do të mësoni pak në lidhje me ndërtimin e njeriu, sidomos të trurit njerëzor, të pjesë përbërëse të ti, dhe çfarë shkaktojnë ato në sjelljen tonë. Sot shkenca e biologjisë ka ecur dhe i ka dhënë shumë material psikologjisë për të kuptuar që pjesët e veçanta të trurit njerëzor kanë funksione të veçanta. Pjesët e veçanta që stimulohen ose nuk stimulohen e ngacmojnë individin dhe shkaktojnë sjellje të caktuara. Le të fillojmë me biopsikologjinë, çfarë është? Biopsikologjia është një pjesë e rëndësishme e psikologjisë, e cila lidhet me proceset mendore dhe strukturat biologjike të njerëzit. Pra, në qovë se një pyetje ndaj jush lidhet edhe me biologjin, automatikisht do të kujtojmë që këtu bëjmë pjesë truri, sistemi nervor qëndror, sistemi nervor periferik dhe sistemi i gjëndrave adrenale. Është pak sa e njohur nga ju sistem, është pak sa e njohur gjithë le të themi struktura e organizmit të njeriut, ku ne lëvizim, ecim, vrapojmë, qajmë, qeshim, gëzojmë, merim me sport, jemi energjik, ose dhunojmë dikë, larkë qoftë, nëse në trurin ton shkaktohen proceset caktuara dhe gjithë komandat meren sigurisht nga truri, i cili e transferon pastaj në mënyrë automatike për mes asa që në shpjegon biologjia, çdo lloj nga cmimi, nga jashtë, në sistemi nervor qëndror dhe pastaj edhe në vetë jetën e organizmit, në lëvizjet e tij dhe në gjithë veprimtarinë që ai realizon. Pikërisht do ta fillojmë nga baza sistemi nervor të njeriu dhe pikërisht me neuronin. Neuroni përfaqëson qelizën e specializuar që është kryesorja në procesimin dhe dërgimin në tru të informacionit. Do me thënë, në qofëse ne flasim për neuron, do të kuptojmë me njëherë, është pikërisht aji që na lidh sinjalistikën e jashtme, një ngacmues të jashtëm, një zhurmë, një zë, një dritë, me trurin dhe e çon në tru. Pastaj truri, nëpërmjet të gjithë sistemit të tij, mundet që ta transferojë gjithë ngacmimin e jashtëm në një energji të brendshme, në një reagim të njeriu në një mënyrë të caktuar. Reagimi mund të jetë psikologjik, mund të jetë fizik, motorik e kështu me radhë. Funksioni i neuronit është realizohet pikërisht përmes pjesëve përbërëse të tij. Meqense ju e keni bërë biologji, neuroni përbën një qelizë e cila ka në ndërtimin e saj trupin, dendritet dhe aksonin. Aksoni në fakt i fundit është zgjatimi që bën neuroni i parë me tjetrin dhe tjetrin dhe tjetrin derisa shkon në tru. Pra po ta vini re kemi një lloj lidhje në seri të neuroneve të qelizave nervore që transmetojnë sinjalet e caktuara nga jashtë deri në pjesën tjetër të automatike, do ta quaja unë, ku njeriu reagon dhe automatikisht, por mund të reagojë në mënyrë psikologjike dhe të menduar. Funksioni i qelizës nervore, mënyra se si ajo funksionon, ka lidhje me dendritet të para që e marrin informacionin dhe e dërgojnë atë në trupin e qelizës. Dendriti është pikërisht ai që kap i pari sinjalin që vjen nga jashtë. Pra dendritet janë në funksionin marrës, kurse trupi i qelizës përmes aksionit, çfarë bën? E dërgon të gjithë të informacion në një neuron tjetër dhe kështu me radhë e përcjell deri në sistemin nervor. Truri i njeriu ka një ndërtim në perfeksion. Ajsa në një pjesë të madhe të tij ende truri njerëzor nuk është studiuar plotësisht dhe gjërësisht. Megjithatë, kjo pjesë që është e qartë për biologët dhe për psikologët sot mendohet që realizohet në këtë formë, nga dendritet dhe nga trupi i qelizës. Pastaj kemi edhe një mënyrë të kalimit të informacionit nga një neuron tek tjetri që realizohet përmes neurotransmetuesve. Asgjë në organizmin ton nuk është bosh, nuk është e boshatisur. Ka një lidhje të ngushtë midis pjesëve, dendriteve, neuroneve, njërit neuron, neuronin tjetër, aksonit që bën lidhjen, dhe të gjitha këto realizohen përmes dy efekteve që ka neurotransmetuesit.
Efekti parë është efekti nxitës ose eksitus. Ai ka fuqi bipolarizuese, do me thënë, ullë nxitëshmërinë e membranës duke elektrizuar atë. Dhe në momentin që bëhet një transmetim nga neurotransmetuesi i parë që e depolarizon, kalon tek i dyti, në rastin e dytë ne kemi efekt frenus. Pra, një herë ky neuron që liza nervore është në gjendje të eksituar, të nxitur sepse ka kapur një sinjal nga jashtë dhe elektrizohet, në pjesën e dytë ai frenohet, por nuk frenohet për të zhdukur dhe as për të humbur. Frenohet për të rifilluar punën e tij përballë një ngacmuesi tjetër që mund të vijë nga mjedisi në të cilin ndodhet njeriu. Jo më kot kanë vendosur neurotransmetuesin dopamin, sepse në sjelljen e njeriu, një pjesë të trurit është një zonë që prodhohet ky neurotransmetues. Është nga më të rëndësishmit aktivitetit ton njerëzor, sepse dopamina krijon një lloj lidhje të rëndësishme sidomos me lëvizjet që bën trupi përballë sinjaleve që merr nga bota jashtme. Ne sinjalizohemi dhe lëvizim në mënyrë sinkron, bëjmë lëvizjen e duhur. Jemi përballë problemit të duhur. Për shembull, nëse zona e trurit që dëmtohet është pikërisht zona ku prodhohet neurotransmetuesi dopamin, shfaqet sëmundja e Parkinsonit, që janë njerëz të cilët u dridhen duart, sidomos në moshën e tretë shfaqet më shumë kjo sëmundje, u dridhen duart dhe nuk mund të komandojnë dot dhe të ekuilibrojnë lëvizjet e tyre. Pra çdo pjesë e trurit nëse dëmtohet, sjell pasoja që shfaqet në sjelljen tonë në formën e sëmundjeve, por ndoshta edhe në formën e mënyrës se si ne lëvizim në jetë. Dopamina lidhet me lëvizjet dhe ekuilibrin e njerëzve. Cili është organizimi i sistemit nervor tek njeriu? Sistemi nervor përbëhet nga dy pjesë, nga truri dhe nga palca kurrizore. Truri dhe palca, ju keni bërë në biologji, kanë lidhje midis tyre dhe shpërndajnë sinjalistikën e ngacmuesve dhe të reagimeve në të gjithë organizmin e njeriu. Mjafton një dëmtim i trurit apo i palcës dhe ju dyni që pasojat për njeriu janë fatale. Janë pjesë e sistemit nervor qendror të njeriu, do të thotë që njëri që goditet dhe umbet një pjesë të mirë të aftësive të trurit, të pjesës të veçanta të tij, dëmton pjesë të veçanta të sjelljes dhe aktivitetit të tij. Kjo ndodh njëkohësisht me palcën kurrizore që mund të shkaktojë dëmtime të pjesës motorike të njeriu, të lëvizjeve, të gjymtyrëve të sipërme, të poshtme ose totale të trupit, nëse ndodh një aksidenti dhe trauma ka qenë shumë e rëndë për të. Truri përbëhet nga pjesë të veçanta të tij. Jo më kotë këtu ka vendosur dy pjesë të ti, hipotalamusin, sepse a ishtë përgjigjës shumë për funksione si djersitja, lotimi, të ngrëni, të pirët, zëmërimi. Pra, hipotalamusi komandon ose sjell tek ne reagimet të caktuara shumë funksionale dhe shumë të rëndësishme për njeriu. Sigurisht që pa të gjitha këto, lotim, djersitje, të ngrëni, të pirët, zëmërimi e të tjerë, njeriu nuk mund të orientohet dot në botën që e rrethon. Dhe këtë e bëm kjo pjesë e trurit. Truri i vogël ka emrin i vogël në fakt përsa i përket sasisë dhe pjesës që ai zën në gjithë sistemin kockor e shtror të Kafkës së njeriu. Por truri i vogël është shumë i rëndësishëm sepse ai ndihmon në koordinimin e lëvizjeve dhe ekuilibrin e njeriu ose lëvizjet e trupit, ndryshimin e lëvizjeve të tij. Shpeshherë pjesa e trurit të vogël nëse dëmtohet tek njerëz që kemi njerëz që humbasin ekuilibrin, njerëz që nuk ecin dot drejt, por mund të ecin në mënyrë jo drejtvizore, kanë probleme me lëvizjen motorike të tyre dhe këto shenja të jashtme të sjelljes ndikojnë që edhe mjekët, flasur pjesën biologjike, por dhe psikologët në sjellje që këta njerëz mund të manifestojnë, din ta shpjegojnë që ka lidhje me dëmtimin e trurit të vogël që mund të sjellë pasoja natyrisht shumë të rënda për njeriu. Humbja e ekuilibrit e kuptoni sa e rëndë është për njeriu që duhet të ri në këmbë që duhet të ecë, që duhet të vrapojë, që duhet të bëjë aktivitetin e tij të përditshëm, truri i vogël sjell paksimin e të gjitha këtyre. Hipokampusi është një pjesë tjetër e trurit, ju e keni mësuar edhe këtë në biologji, në psikologji do mbani mend që ai luan një rol të madh për kujtesën. Zakonisht njerëzit kanë njerëz me kujtesë shumë të fortë, kanë njerëz me kujtesë të dobët, por qendra e kësaj memorizimit të informacionit është pikërisht hipokampusi. Formacioni retikular merret me gjumin dhe vigjilencën. Është pjesë e rëndësishme e trurit që vigjilenca, pra çështja që jemi zgjuar, që jemi reagojmë shpejt ndaj një gjëje shumë të nxehtë, ndaj një gjëje shumë të ftohtë, tërheqim dorën, trëmbemi, janë pjesë e formacionit retikular dhe që në trurin e njeriu një pjesë
e rëndësishme tyre mund të psojnë dëmtime pas traumave dhe njeriu ka probleme me gjumin, ka probleme me rikuperimin e energjive të tij dhe sjellja e njeriu të pa gjumë sigurisht është një sjellje që mund të dëmtojë dhe njerëzit e tjerë dhe ne këtë e shohim, është një lodhje që ja transmetojmë të tjerëve kur je pa gjumë, shpesh ndodh që si i Zotit bësh asgjë sepse nuk e plotësuar kushtet për të qetësuar të gjithë trurin dhe për të filluar punën në mënyrë të suksesshme më pas. Në tërsi, hemisferat e trurit, e majta dhe e djatha, janë ndarë dhe në funksione. Kjo do të thotë që truri është studiuar, është në mënyrë të detajuar. Hemisfera e majtë, për shembull, e trurit, ka të bëjë me gjuhën dhe me matematikën. Prandaj po ja u them edhe ju, ka një pjesë të madhe të nxënësve me prirje në matematikë, në gjuhë, në pjesën gjuhësore, në oratori e tjerë. Kjo ndodh në hemisferën e majtë të trurit, kurse hemisfera e djathtë, zhvillimi dhe funksionimi më i madh i saj lidhet me aktivitete të caktuara, me raporte hapsinore, lëvizore, aspekte artistike, sportive, me emocionet e tjerë. Pra në qoftë se njerëzit me hemisferë të majtë më të zhvilluar, duken si njerëz që i përkasin më shumë shkencave të natyrës, ose njerëz që flasin më mirë etj., hemisfera e djathtë është më e zhvilluar tek njerëz të cilët kanë më shumë aktivitete praktike, hapsinore, vizuale, janë njerëz më emocionali, shprehin më mirë emocionet e tyre. Pra po ta vini re, të dyja hemisferat janë bashkë dhe njeriu i ka të gjitha, si diskutohet, po diku ku ajo është pak sa më e përdorshme, sjell këtë dallim nga hemisfera tjetër. Dhe këto në fakt janë studiuar edhe përmes eksperimenteve me trurin dhe truri, ju e dini, ka ende shumë gjëra për të mësuar, se shumë pak prej tij i njohin shkencëtarët akoma. Shpresoj se ju të jeni disa nga ata që do ta çoni më tej njohjen e trurit dhe të enigmave të brendshme që ndodhen ende brenda tij. Fjala e sipërfaqes së trurit ose korteksi ka të bëjë shumë me të menduarin dhe me imagjinatën e njeriut. Kujtesa, imagjinata dhe të menduarit janë të lidhura drejt për drejt me korteksin dhe dëmtimi i tij dëmton të tri këto elementë që unë thash. Por sipas studimeve, zonat më të njohura të trurit sot që shkenca ka dhënë dhe më shumë informacion është zona shqisore, pra pjesa se si janë shqisa tona, do kemi një temë të veçantë në lidhje me të, zona e kontrollit të lëvizjeve që njeriu bën dhe zona që arkivon të folurin perceptimin që quhet asociative, që quhet bashkëpunuese, e lidhur, lidhëse, midis të gjithë kujtesës të folurit dhe perceptimit të njerëzve që në fakt janë të lidhura bashkë. Çdo thot kjo? Në momentin që kjo zonë ka një zhvillim dhe i përket dhe është njohur nga psikologët dhe biopsikologët, ne flasim qartë dhe në momentin që flasim për diçka e perceptojmë qartë atë gjë dhe e kujtojmë më së miri. Pra të tri elementët kanë një lidhje logjike midis tyre, nëse dhe kjo zonë është njohur, është studiuar dhe në fakt kanë dalë disa koncepte, teori dhe teza shkencore të cilat në fakt janë të provuara sot dhe mësohen dhe në biologji, por edhe tek biopsikologjia që po zhvillojmë bashkë. Truri në pjesën e hemisferave të tij ka ndarje në lobet e trurit dhe ju këtë përsëri e keni parë. Në kuptimin e psikologjisë që unë po ju sqaroj sot, do të dalloni lobin frontal, parietal, oksipital dhe temporal. Në krah të tyre keni përshkrimin se përse funksionon se cili prej tyre. I pari frontal regjistron dhe proceson lëvizjet, lëvizjet tona gishti, lëvizim krahun, lëvizim gjuhën në momentin që jemi duke ushqyer ose edhe duke folur. Lobi parietal lidhet me ndihimet, sidomos me dhimbjen dhe me temperaturën. Pjesa e lobit oksipital është informacioni pamor. Pjesa që ne shohim dhe pastaj ajo lidhet pastaj me hemisferën dhe korteksin për ta kujtuar atë çka kemi parë dhe lobi temporal që ka të bëjë pikërisht me pjesën e të dëgjuarit, kjo është vërtetuar shumë thjesht. Njerëz janë dëmtuar në kokë gjatë traumave, aksidenteve rrugore atjera, ata këto pjesë të trurit të tyre janë përdorur nga biopsikologët për të studiuar dhe kanë dalë rezultate të tilla, që nëse dëmtohet lobi parietale temi, njeriu fillon dhe nuk ndjen dhimbje dhe nuk përjeton dot temperaturë, pra nuk orientohet dot. Në qoftë se dëmtohet lobi temporal, pjesa e dëgjuar, njeriu nuk orientohet dot nga ana e të dëgjuarit. Pra çdo pjesë e trurit ka rëndësinë e vet, sepse ai është një i tërë. Dhe nëse ne jemi qenie mirë biologjikisht, fizikisht, kjo na ndihmon që pastaj të ndihemi mirë edhe në anën psikologjike, në pjesën e sjelljes sonë dhe kjo është shumë e rëndësishme për secilin nga ne.
Sistemi nervor qëndror përbëshen nga truri edhe nga palca e kurrizit. Sigurisht që kemi edhe sistemi nervor periferik. Në fakt ky sistem ka të bëjë më shumë me orientimin tonë mjedis. Ka marrë sinjale truri, e tani në sistemi nervor periferik shpërndahet urdhri, çfarë duhet të bëjmë? Si duhet të reagojmë ndaj një situate emergjence që na ka ardhur përballë? Ky është një sistem autonom, duket pak i pavarur nga të tjerët, por është një sistem që zbaton urdhrat e sistemit nervor qendror sigurisht, duke dërguar sinjale dhe komanda tek muskujt sidomos. Dhe përbohet nga dy sisteme, që është sistemi simpatik dhe sistemi parasimpatik. Si fjalë shumë e bukur, fjala simpatik mbahet mend, është një sistem që përballon një gjendje emergjence, sistemi simpatik. Kurse ai që quhet parasimpatik e vë organizmin në gjendjen e mëparshme përpara situatës, sepse mbaron një emergjencë, sistemi nervor simpatik na informon dhe trupi bëhet gati për ta përballuar urgjencën. Mbaron një urgjencë, në jetën tonë shfaqen në emergjenca të tjera, një rrezik tjetër. Na vjen një makinë tjetër me shpejtësi dhe hop më një herë, na jepet urdhri në tru shpejt se ke një urgjencë, një makinë po vjen përpara. Atëherë sistemi nervor simpatik na lajmëron dhe ne reagojmë. Sistemi nervor parasimpatik na qetëson pasi kalon kjo urgjencë për të qenë gati për një urgjencë të mundshme potenciale, duke vazhduar rrugën, duke vazhduar sjelljen, duke vazhduar ecjen. Të dy sistemet ecin si një binom që nuk ndahen nga njëri tjetri, simpatiku dhe parasimpatiku. Kemi edhe sistemin dhe funksionimin e sistemit endokrin ose sistemit hormonal tek njeriu. Në fakt sistemi gjendet me sekrecion të bronshëm siç e dim, i kemi mësuar dhe në biologji, janë gjëndra të cilat prodhojnë substanca kimike, këto quhen hormone dhe shkaktojnë ndryshimin në gjak dhe nga gjaku në sjelljen tonë dhe në gjendjen emocionale. Për shembull, gjëndrat hormonale ose ato në sistemin endokrin i njeriut përbohet nga disa gjëndra që prodhojnë të tilla substanca në një situatë të caktuar. Për shembull, gjëndra hipofizës kontrollon për shembull zhvillimin si bëhet metabolizmi, shkëmbimi i lëndëve brenda trupit të njeriut ose zhvillimin seksual në moshat caktuara, hipofiza ndikon në zhvillimin seksual normal deri në gjendjen e pjekurisë seksuale tek individi. Gjëndra tiroide është një gjëndër në fakt që ka të bëjë më shumë me raportin midis ushqimit dhe energjisë që marrim nga ushqimi. Ka njerëz që kanë probleme me gjëndrën tiroide me raportin midis tyre ushqimit edhe energjisë dhe për këtë mjekët japin këshilla, sidomos edhe për pjesën ushqimore, cilin ushqim duhet përdorë dhe cilin duhet të kufizoj. Gjëndrat adrenale është zona ajo që quani ju zysh duaj të bëjë një gjë të më rritet adrenalina. Të jipi në motor, të eci me shpejtësi të madhe, të papar. Sigurisht që gjëndrat adrenale përgatit sulmin, një aktivitet shumë të fort, por dhe të reqen. Gjëndra e pankreasit që bën pjesë në sistemin e gjëndrave adrenale ka të bëjë me insulimin. Insulin është fabrikë, prodhohet më shumë, prodhohet më pak, kemi të bëjë me gjëndjen normale të njeriut në pankreas, ose me gjëndjen jo normale me sëmundit caktura si që është diabeti. Dhe gjëndra tjetër që janë gjëndrat e seksit, tek fema dhe tek mishu, dhe që kanë të bëjnë me funksionimin personal të tyre. Ky të dashur maturant, ishte mësimi që kishte lidhje me sistemin biologjik të njeriut. Ju lutem përsërisni edhe njëherë ato që unë ju prezentova, duke filluar me sistemin nervor qendror, trurin dhe palcën kurrizore, duke vazhduar dhe me sistemin hormonal, me gjëndrat tek njeriu. Tek lobet e trurit, hemisfera dhe pjesët përbërëse të ti, do të fiksoni me se ka lidhje në sjelljen tonë se cila pjesë. Kjo do jetë shumë kollaj edhe për të kuptuar testin që do të bëjmë bashkë, pasi të mbarojmë ligjen e tremujorit të parë, por ndoshta dhe për ata që e kanë zgjedhur psikologjinë për rëvim mature, ka patur pyetje në teste në vite të lidhura pikërisht me funksionimin e pjesëve të veçanta të trurit. Ju uroj shumë suksese, miru pafshim temën e ardhshme.